Marildo Pajtoni, apo Ildi si që njihni të gjithë, ka ndërruar jetë tragjikisht në një aksident rrugor. I riu, djali i Supermarsit, Mentor Pajtoni, dhe nipi biznesmenit tjetër Armando Pajtoni, raportohet se ka bërë aksident me motor. 27 vjeçari i angazhuar në biznes si administratori kompanive të familjes, por dhe drejtuesi bizneseve të vogla që kishte iniciuar vetë, ka mbyllur syt për gjithmonë dje, më 15 korrik. Shokët e Ildi Pajtonit kanë reaguar zemërthyer në rrjetet sociale për ikjen e parakohshme. Aksidenti ka ndodhur rreth 2 javë më parë dhe 27 vjeçari është dërguar me urgjencë në spitalin e traumës, por ka ndërruar jetë pas ditësh në luftë me vdekjen. Lajmi konfirmohet nga i vllai, Redi Pajtoni, i cili ka bërë një dedikim për ikjen e Ildit. "Ah, zemra e vllait, pse më le vetëm?" shkruan ai. Familja Pajtoni është ndër më të njohurat në Tiranë dhe në Shqipëri për biznesin e mermerit dhe aktivitetin tregtar të qendrës Pajtoni, që ndodhet në kilometrin e parë të autostradës Tiranë-Durrës.